edhepse titullën e kemi kunat, po e kemi dashurinë një motra. Kunata është një mirë në mëzvetje. Burë jem, vlau jem, da di kanë thonë që ku po dënim një fillu, nashtë asë kini me mujtë me arritë sukses. Anise teknik shqiptarët për folit që të kesh një kunat për femrat të din të jetë në njerë një problem. Por të njëjtin problem nuk e kanë kunatat nga Gjilani, Qendresa dhe Liria. Raporti i mirë ndërmjet tyre dhe respekti e dashuria që e kanë për njëra tjetrën i bashkoj ato me një biznes. Bëhet fjallë për restorantin Nanat, të cilat ato e hapën për të ju shërbyerve të mëzonjave dhe zonjushave. Së pari, po fillojone, në shta kunata ju ma e madja, se kjo është vija, kësa i takon dhe shta, po qysh do gjoftë. Unë jam Qendresa Ibra i Berisha, për ndryshe jam nga Peja, po tash jetoj këtu në Gjilan. Krejt cila ka qenë ideja, qysh me fillu, ose pse me fillu, ndështa nga ka ardhë instektivesht, ose nga ka ardhë nështa jo shumë papritur, po kemi dash me po diçka qka nuk ka. Kështu që diçka qka nuk ka, nga ka marrë mendja që mundet me funksionu, ky restoran vetëm për gra. Njëherë mirë është të funksionu, po mendojmë ndështa pse më smurrit. Për gra nështa është një mundësi shumë e mirë që me gjithë vetën të, sepse rime nga më të ndryshmet. Një prej shërbimeve është nështat dhe leksimi nga anë atyne, kur jemi na për organizimet të ndryshme, sepse pse mi borë në shtëpi, kur e ka ndështa një mundësi me gjithë komoditetin, ushqimin e mirë, edhe pritjen, edhe krejt dhe tëtë në një vend. Muj mja dhëmë fjallën kunates. Po, unë jam Lirie, Berisha Biçkaj, që ndryshën e thëmë kunat, do me thonë që 5 vite e kemi hapë këtë biznes, do me thonë jemi konë parat në Gjilan. Nuk ujë me thonë që imi konë parat në Kosovë se ka pas, betëm pi. Ky biznes ka funksionu që shma herët. Po jo, krejtë si na, jo, ka si qenë do me organizime. Organizime, po do me thonë programin që e kemi ne, do me thonë nuk e ka kur kosh për momentin. Do me thonë asë në Gjilana, asë në Rajan, asë e punojmë prej tëjtë më nxez, do me thonë shërbim më nxezë, drika, kemi kafe, për kështë nuk është veqëm që punojmë me rezervime, do me thonë, po i kemi të në kohën hapur. Edhe ky lloj biznesi do me thonë po funksionon tash shumë mirë. E kemi gjithë veten të dyja, punojmë të dyja, do me thonë e kemi një bashkëpunim mjaftueshëm shumë të mirë. Edhe ku klientët të gjejnë një shërbim, një kualitet, një mikpritje, një krejt, do me thonë e kanë vendin qysh veç. Si kanë qenë komentet e para të njerëzve pas hapjes së restorantit? Ka pas komente nga më të ndryshme, që nuk jeni të para, të restorantëve të për femna. Unë nuk po thëmë që nuk ka pas në shta lokale për femna, po qka kanë shërby në shta një gjyvim qaj, një kafe, një diçka tjetër prej ma tjeshtave. Ky është restoran që duhet me kuptu dhe të që funksionon prej mëngjesit deri në mbrëmje, që mu shërbejmë shërbime që i përmendi edhe punata, përveç tyre kemi edhe formën e kateringi, që është njëra prej formave që i kanë që kërkojnë mas shumëti, sepse edhe pse nuk kanë mundësi ndërshta burat më shërbyt të me këto ushqime tona, po kanë mundësi mi marë jashtë edhe me bo organizimin edhe në shtëpim. Përveç organizimeve familjare ku lejon, do tëtë edhe gjinja mashkullore, që janë familje dhe mbyllot lokali vetëm për ta. Po një risi tjetër e kemi edhe salën tjetër të organizimeve, përveç kësaj salës të që jemi tashtu shërby edhe të piqaj, e kemi tjetër salë të organizimeve, ku ka kërkesa nga më të ndryshme për organizimet të ndryshme si për sunetia, brajtubia, dasma, se kemi mbajt edhe verës edhe dasma tash familjare që për organizojnë pak me ma pak persona. Kështu që na gjdo herë sjellim risi, ju presim jo vetëm prej Gjilani, po prej Kosovës, kemi edhe bashkadetare tona, cilat na vizitojnë shumë shpesh, do tëtë kur do që ju apet mundësia. Se nga kush përgatitet ushqimi është shumë e veçantë. Po, ushqimet, do më thonë kuzhinën e kemi na dyja, bëjmë. Do më thonë krejt kuzhinën, sa i përket punës kuzhinës na dyja, krejt kemi ato që i përgatitemi, servojmë edhe krejt. Të hapësh një restaurant vetëm për femra, duhet ta keni një mbështetje të madhe. Se kush ka qenë personi i cili i përkrahi më së shumti në fillim, më së miri tregojnë ato. Kur kemi fillu, do më thonë përkrahjen, ne kemi pas prej familjes, përkatësisht prej virit tim, si për nga ana morale, ashtu edhe financiare, që na ka përkrah kuptohet, sepse është e kota jo vetëm ana morale, kur financat nuk i ki do të në dispozicion, po aj ka investimin kryesor do të ka bëhaj.
pasaj ne e kemi vazhdu, e kemi rri, do të thotë, kemi ofru shërbime nga më të ndryshmet. Sfid kemi pa, se unë mendoj që kjo përkraja e femrave është vetëm mediale, nuk është diçka që ndoshta i përkrahin shumë, edhe pse në për portale të ndryshme ose në për lajmi i qesin që i përkrahin, dan kaq buxhet për femra, kaq për biznese të ndryshme, po unë nuk e shoh, nuk e kom gjetë veten aty, do të thonë edhe pse kom tentuar disa herë, nuk është që kom pas përkraje prej tyne. Unë besoj që edhe shpresoj që në të ardhmen ndoshta mundet të funksionojë, po i kom humbur shpresat. Se ku është Chelsea, një raport i kaq të mirë mes kunatash na tregon që ndresa. Unë për këtë e kam kunat. Po. Do të thotë edhe pse titullin e kemi kunat, po e kemi dashurinë e një motre. Kështu që kalojmë shumë mirë bashkë. Nuk kishim shumë të thonë që nëse nuk kishim vazhdu që ka gjatë, atëherë nuk kishim mujtë me qenë dhe të të kaqë sukseshme, po kalojmë aqë mirë, sa nuk e shikojmë njëra tjetërën e bëri këta, se bëri këta, pse kjo, pse unë e ju, raportet të jazë akonë në shtepë të mira. Raportet kemi shumë të mira, shumë të mira, dhe me konsensh, qka do që vendosëm për kala e biznesit, atëherë e kemi me mirë kuptim. Me mirë kuptim njëra tjetërën, të prezentojmë ide tona, qëllimet i kemi tona, të dyat i kemi. Qëllimet e caktume, do me thonë që ku dojmë shku, që ka dojmë e po, edhe kështu i kemi edhe vajza, tash mundohme që edhe këto nesër me na trashëgu biznesin tonë, e kështu që mundohme të këpyrëm të punojmë, nuk e këshurëm asë me orë, asë me minutë, pëse kjo e shtu, pëse ama e kemi raportit të për që ka ta vetë. Unë e mendoj që edhe duhet mu marë si shambull. Edhe duhet mu marë si shambull, ta manë si nëse do me mbrit diçka, edhe me arrit diçka, një qëllim që e ki caktu, do me thonë ma shumë që familje që të përkra, asë kusht tjetër së mundet të përkra. Edhe kështu që do të më konë që se një raketën. Punata është një mirë në se mundën i me pasë sukses, si na. Me pasë, ashtu është. Mesajë do me thonë kryesor që kur nuk përmen njësë mu bazu prej saj që më stiloj se kom para gjykimin, ashtë asë mujë mja dollë, që të dush me pasë atë vëllnetin, dëshirën, edhe së ka mërmedja që nuk mundët me pasë sukses. Kure përmen me shumë dashurin një punë, kure donë edhe rëndejtë e suksesi. Edhe pse jo mos me pasë do të të bashkëpunim brenda familjes, sepse nuk do të thotë që vetëm familja do të thotë mundet me qenë pjesë përbërëse e stafit, ka edhe kemi stafna edhe do të thotë që nuk i kemi hiç familje, po do të thotë pika ty që i kemi familjar, sepse na përkrajnë edhe vajzat, kështu që pse mos me hejtë biznesi në regull, kur qëllimin e kitë mirë, me siguri që gjithë dohet i me pa sukses. Pi familje sot vetë, kur kemi fillu, kështë jënë kona ta vetë, burë jem, vlau jem, da di kanë thonë që ku po do një me fillu, në ashtë asë këni me mujtë me arritë sukses, po do me thonë që na e të mi arritë, ja këni dalë. Vetëm jeni të bojë investime që s'ka nërmendje që vetë shpërtajnë. A babi e me ka pasë të kondër, të ne ka pasë babi e, që na ka investua e ka pasë besimin t'jo të na, edhe ka thonë unë e këtu në me investu të to, se to kanë mi a dalë, edhe kështu që na përfra, edhe e ka pasë një besim të për t'jo të saj për këtë saj punë. Kunatat e ka një mesazh për të gjitha femrat që hezitojnë të hapin një biznes. Ju kisha dëshiruar suksese, se po ma mërmendja që gjërsa jeni të e shiku këtë video, na dëshironi edhe ju neve suksese, kështu që shumë shpejt nështa mundemi me ardhë edhe në qytetet e juja, edhe besoj që do të na vizitoni, qoftë sado që është e ljarë, do të të aja po, me siguri që ka me arritë.